është një ekip i fortë, është një ekip që vjen nga një kampionat që shquhet për pritje fizike të lartë. Gjithsesi, dhe ne jemi të përgatitur, sepse ne ishim konscient që në Champions League nuk ka ndeshje të lehta dhe nuk ka ekipe të lehta. Gjithsesi do ta studiojmë akoma më shumë, do ta studiojmë deri në detaje dhe të përgatitemi për të vazhduar dhe për të hesur përpara, për të pasur parasysh atë strategji që ne kemi tonë. Keni marrë informacionet e para për kundërshtarjen e parë në këtë sezon të Champions League? Po, direkte në momentin që ra shorti, morëm një informacion të pjesëshëm. E dim që është një skuadër që ka mbi 3 vite që janë një grup futbollistësh bashkë, është një ekip që punon në grup, është një ekip që filozofinë e saj e kanë pressingu dhe pritje lart fizike. Pastaj detajet e tjera do t'i shikojmë dalë. Do kemi tani edhe ndeshjet kontrolluese për përgatitjet parasezonale. Do jetë e gatshme Shkëndija për si për ndeshjet evropiane ashtu edhe për kampionatin vendor? Sigurisht që ne kemi bërë një planifikim të një faze përgatitore, ku është gati 4 javë. Java 5 është java përgatitjes parë për ndeshjet e Champions League-s. Mendojmë që do jemi gati. Ndeshja e nesërme që kemi direkt vjen pas një 10 ditësh përgatitje të lartë fizike të një intensiteti shumë të lartë skuadrës. Dhe nesër do filloj gradualisht skuadrat të reagoj, të shikojmë që ndeshjen e parë, pastaj ndeshjet e tjera janë datë 25 dhe 29. Mendoj dhe besoj që do jemi të gatshëm për të sjellë skuadrën në një formë fizike të shpejtë dhe të jemi të përballueshëm për këtë gar të parë. Si e vlerësoni faktin që ndeshjen e parë do e lozim në si vendas? Personalisht mendoj që ka dhe të mirë në vetë, sepse në këtë ndeshje me dy takime duhet të jesh shumë i kujdesshëm, sidomos kur luan fushën që duhet marrësh një rezultat pozitiv dhe sigurisht që duhet të jesh shumë i kujdesshëm që mos psosh as i gol. Por ka dhe anën tjetër negative që ndeshja e dytë pastaj është një ndeshje që duhet të përgatitet ndryshe, duhet në bazë të rezultateve që do kesh në fushën tënde. Janë të ndryshme në filozofi dhe në anën psikologjike ka dy lloje përgatitjesh. Një përgatitje në ndeshjen tënde në fushën tënde dhe një përgatitje nga ana psikologjike, sidomos nga ana mentale për ndeshjen në transfer. Uroj që ndeshja e parë të jetë një start i fortë joni që po të jetë e mundshme ta mbyllim llogarinë që brenda në fushën tonë. Por do të kemi shumë kujdes sepse unë vazhdoj dhe them që skuadra kundërshtare është skuadra e fortë fizike.